Një tetovar ka shqitur shtetaset e Shqipëris në një objekt hotelerik në tetov dhe u ka mundësuar këtyre shtetasve që të qëndrojnë ilegalisht në shtetë dhe të punojnë. Ndajti do të para ështrohen padi penale për ndërmjetësim në kryerjen e prostitucionit, njofton Ministria e Punve të Brençme. Si pas Ministrisë e Punve të Brençme, tetovari i ka shqitur shtetaset e Shqipëris nga 1.000 denar vetëm natën, ndërsa 700 denar për shfrydzimin e dhomës dhe 300 denar për koktel. Shtetaset e Shqipëris kanë punuar në objekt nga mesi mojt të vitit e kaluar, kur me 65 vjeqarin pronar të objektit jenë marvesh për të gjitha detajt rrëth qëndrimit të tyre dhe dhënjës e shërbimeve seksuale në periudën prej orës 8.10 dhe re ora një në mesnat. Më dhjet jenë artë këti muaj e gjithë kontrolit të Ministrisë punëve të, të brendshme dhe drejtoris për të hyra publike dhe inspektoriatit shtetror të punës, dy shtetaset e Shqipëris janë daluar në këto objekt dhe më pas janë arestuar dhe mbajtur në sektorin për punë të brendshme dhe pas bisedës me ata në njësin për kriminalitet në migracion të huaj dhe riadhesim, janë dorëzuar në qendrën për pranimin në Shkup. Të dyshuarit gjykatës si hetues me procedurë para prake të gjykatës së Detovës i ka shqiptuar masën e paraburgimit për 8 ditëve, ndaj tij janë ngritur kallëzime penale për ndërmjetësim për kryerje të prostitucionit dhe ndihmë shtetasve të huaj gjatë qëndrimit jo ligjor.